te figura, forza! Përshëndetje të gjithë të pranishmëve, faleminderit për këtë pritje entuziaste. Të dashur miq që po na ndiqni nëpërmjet ekranit dhe rrjeteve sociale, jemi mbledhur në qytetin e mrekullueshëm të Ersekës, në bashkinë e Kolonjës, mes këtyre trevave shumë të bukura nga aspekti natyror, por edhe me njerëz shumë të mirë, shumë punëtor, por që gjithsesi e vuajnë situatën aktuale nga papunësia, nga ikja e të rinjve, qyteti duket i zbrazur. Ne do të diskutojmë sot për problemet e Ersekës dhe Kolonjës në tërsi, por edhe zgjidhje dhe alternativat që do t'i japim këtyre problemeve. Unë kam knajsin që t'i kaloj fjallën e hapjes, kryetarit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berishës. Kam shumë knajsi që jam sot këtu, tu shprej ju falënderimin tim më të madh. Të përshëndes të gjithë banorët e Kolonjës, kolonjarët dhe kolonjarët kudo që janë sot. Këtu njëri u vjen në një trev frymëzimi. Kolonja është vendlindja e adhetarëve të mdhej dhe mendjeve të ndriturat të kombit në të gjitha fushat. Dhe në këtë kontekst, si një parti konservatore, si një parti e traditës, ne besojmë se nderimi për traditën, nderimi për trashëgiminë pozitive, është një kusht themelor për të patur një të ardhme që meritojmë, për të patur një të ardhme të ndritur. Ndaj dhe ne qëndrojmë në vlerat tona kombëtare, në trashëgimin ton kombëtare, dhe sot kjo bëhet më aktuale se rallë ndonjëherë. Sepse sot ëndra shqiptare për një Shqipëri zonjë mes kombëve të zhvilluara, ëndër kjo të cilën kur rilina si tanë e shpallën, në atë kohë nuk kishte bashkim europian, por ata në mënyrë gjeniale e projektuar Shqiprin aso kohë pjesë e prendorisë otomane një vend si një zonjë midis kombëve të zhvilluara të Europës.